Ledri Vula ishte i ftuar special në NATO finale të Big Brother VIP Kosova mbrëmjen e djeshme. Pas një pauze të gjatë nga intervista televizive dhe ekrani, Ledri Vula nuk kishte se të mos ngacmohej për çështjen më të gushme të momentit, që është ndarja nga Sara Hoxha. Ajo që tërhoqi vëmendjen ishte pyetja e moderatorit Alaudin Hamiti drejtuar Ledrit. Si është jeta single? E pyeti Alaudini Ledrin. Por përgjigje e Ledrit ishte befasuese, sepse ai nuk pati përgjigje rreth pyetje specifike. Pasi Alaudin e pyeti sërish, Ledri tha, pyeteni Fatonin, duke ju referuar kështu menaxherit të tij Faton Shoshi. Kujtojmë se ky i fundit ka folur më herët dhe ka konfirmuar ndarjen e çiftit, teksa është shprehur se Sara është një person shumë i hapur dhe i mirë kuptueshëm, ndaj sipas tij ata do të mund të mbajnë relata të mira me njëri tjetrin për hir të vajzës së tyre poem. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.